Çertifikata e vdekjes. Çertifikata e lindjes, letër. Dëshmia e suksesit, letër. Diploma e universitetit, letër. Letra për çdo ditë vetëm se shtohen. Dëshmia martesës, letër. Pasaporta, letër. Dëshmia për sjellje të mirë, letër. Receta e mjekut, letër. Ftesat për manifestime, letër. Jeta jonë do të thotë se është thjesht letra mbi letra. Me ditë i mbledh, pastaj i shqyen, dhe në fund i gjuan. Dynjaja e tëra është letra. Sa pikëllohet njeriu për letër? Dhe sa gëzohet për letër. Mirë po, letra e vetme, të cilën njeriu nuk mund të shikoj, është letra e certifikatës së vdekjes. Puno për të, se ajo është letra më e rëndësishme. O Zot, kërkojmë nga ti një përfundim të mirë.